jam, u kam tradu të zëti madhë, jo tyben kafshi mirë, cëla fitoroj motër. Adina shqip. Normal që di shqip. Të kush të mbi të zi, po thot ai. Unë baba i fitores. Zoti madhon njerës. Pasha zoti, adini sa të mirë jeni. Pasha qitë natë me bëmës me kod një. Une nuk di që kësha bo, se kësha që i lojvin korë. A besoni zotin që ka njerë kërë të mbjena audienca 7 persona, 8 persona, 10 persona, mërzit na shumë, nuk e di pse. Jo që du me mi pa dikush njerës këto të më këshyra na i sen, une e kom qef mi pa, une e kom qef mi pa njerës që dojnë me më pa mu. Se më shtyjnë diqysh me, a besoni se si qona për gjumit pasha zotin, jo, as për gift, as për kur gjë. Vesë si qona për gjuhit, me njerë më shkon menja të njerës të mi. Mocë. A përshë që të më thonë, ka oja nane. Red of black, a red and black, kuqe dhe zej, duhet me thonë. Red and black do me thonë flamuri, kuqe zej. Oh, Angel, bravo, bravo, bravo. Princesh, yeah, faleminderit sa, he kuran, ti prince, yeah. Po shkak se rëna zemin bojmë lu, ja unë ngu që shumë ngu që zemin. Mu më nështave që zemin dora se su më kishë dëru kërkosh. Edha e më ngucë mu dhe që shtu nam, jemi si një burë. Po në mështu të qeshë të knashtë me qeshë, dikon qeshë unë a zemin, i kur njetë. Po shkak se na ka herë bojnë edhe për publik edhe na vjen pak i natin, na shtujem që shtu. Ajo më shonë mu, une ke ngucë me tjera sene që shtu, po shkak se i kështë e mirë azimë është një vloja, më një këmë tonë në qimë njëherë kur njëtë, unë i dhënë apeti shumë, unë me vlo të apësëm ju më hongër me të, për to. Hongër, po shkak se dhe ma shërë dhe bëtër muë, po shkak, unë e luj me to, bëj me to e ngucë, e ngucë, edhe që si bëj, ta shë vlo të apësëm, që ke njëti me to që bëj grue, bëj ato, bëj ato, dhe raj mund dërën muë. Na jemi vlozën, o burë. Në që mërë të më mytë me azenën, as me ato, as me ato. Në s'ke një vëjnë me dole, po kështu që për bëjë rasimin e peshoj azenën. Se, në në që bedam, s'ko të gjojnë nëne që gëzëm i dole ati për porë dhe me shoh. Nuk gëzën, nuk gëzën se që ka të rënë në bëdole. A e dërën rasimin. Të vëllohë s'ka dërën as një onë për të edhe kranë, shto kranë. O, babushe, babush. One, a, jështë babushe, bëdole. Edhe pa shra zotë, s'ko shqiptor që i djenë për bora. S'ko shqiptor që i gudzëm i dorë për bora. Veq hajnë bëtë, shajnë. Marë një rahat të vlo. Unë e mundë, e më mundë, edhe e më mundë. Edhe dhe më thonë, e mundë dërën se më dërën se me shtë edhe më dërë si vlo që ashtë të shtyët. A njerë dhe kam për mua, vlo, ta shra vlo, ta më një që i kam për mua. E më lërë dan, pa i bje për shmëri shkredi, e dele kam për mua, vlo. Shkëm që kundër të azemit. Azemi ka një gutë të shohë, Unë ka jetë që shtë, më shumë, që sa ma gjuhë me nësë. E thirë më shumë, ka thirë njëzit, për së du mi thonë privat, zinë të i cienë, kena kohër të këtë të në ty, mo, këse a zemi që ashtu i bje për shma në burë, për kohët nërvozën e vetë, kur për të zëhet, unë e për në mëci, ajë për folë. E për ata më si menë se dhe të gjikë, mo, asë ju asë, familja e më asë kërkëshë, mo, për shka këse, unë nuk e një vetë një për që i dedikush ma shonë a zemi. Unë e kom si vlotani, unë e hona me to, shtyna me to. Po, qa me bot, ashtë na jemi në dyshe, po dikush tjetër mi bot, dishka, një mu nuk e vje mirë. E zëmë vlasdirësh, në shkak se, unë qëtë me vlo tamë një mëngë në shërët. Ashtë qa se ati s'ko që interesën, vlo vlo paj, qa bëjnë me kërë lujën, e na, a shtyjë me to. Qa e zduj, stuj me to, për e nësë. A si a qiri telefon, pas ka tirë, si a qiri telefon. I dhe dëmën a qështë. Ta është dhe që i cëcuna dhe dhe, por cëcuna, mira dhe në tira.
foli me to, ditën e mirë, zi ma ca u mi. Pse qa po kujteni shi, po dalë po vrona, po shome, po fliqe, po qa, po leve qinë janë unë në burë. Më se bëni filma këtë për t'i duka. Më se bëni, kishe për shonë diko, shë për qëtë vidje. Pse juve që hani i mutë, se s'ko t'jo lëmë që kujteni me shonë në sënë. Jemi do në tërpo, qa t'i e zema kësu, të në pjetëm. Unë ju garantaj, që s'kejt pasën një temë, hajtë t'ili dikosh në sënë shkële, jatë nga të qove, jatë një dishka. Shonë jatë dikosh, familjë nëse qashtu që po bërë, të shqyrëm. Ai mini shqyplok, s'ko ne mujme për durim, me shqyplok ti nuk qyosh, maj. Pa ma i mutë, mës hani me të shonë. Po shkë kësaj, baba. Edhe kërë të qëti kërë të bushtë, të qëtë në bushtë. Unë e këtë mblosh këtë shqyrë. Me vlasnik një, së rriqa shumë, asë mullin me ta, me azim e rrinë nësë të pullin me do nësë. Shkë të shqyrë, s'ko më i mundë arë vloja, asë që është një e mi, asë që a për të bënë, asë që a për të bëtë, sënë i vogën nuk janë, unë e di vetë që a bëj, unë e që për të ka me bëne? Me shku me vetë vlasnik e mi, të e vetë juve, që a bëj të këbëj? Reni mërë mas bari marrin nga burë. Jo, nuk kiri që është burë atë mirë. Jo i bëni këtë sene me shishtin i fitila. Si për mu, si për azemi, si për të tonë. Edo në ngunci, edo qasit tëmë. Që i thëmë, ka të kape me një oqin, i thëmë, kape ato, bë këto, votan i thashtë. Qa me në të që dhërë, i thëmë, edo profil e ndëj, për të ndëj. Boj një përshka të lojës, përshka se në zejëm, ka e anonë, për hukë njëri kontrolën. Kush lajë më shohë azemi, mu si më shohë familjë tëmë, gënë tëmë, ose bobë tëmë e krejtë. Se na jemi vlozën, shku të shqipë. Oni me to, shona, hona, rejna, vrona, po ju zgudzëni. Vrona, po ju zgudzëni me. Po shka që apoj, mi nama po gjithu. Mi më tafshyni, ta zhjerë të kype shumë, në pitha me dhëna ti, jo. Më zbashtë se hani më të tiktok që tu. Se pasha shpijetin në mësast, njo në gudzëni me don e me shonës. S'kini bëth. Jo rej e mujtë, shumë një pështë, të që jam i zonë. Jo thëmë kjo vlerë për kejtë ata që i pëhani më të kise pëhi, lajtë për foje për të ndëjnë shka. Hajde mëre kurva të tunë, se s'keni bëth me dola ti në sy. Ju vishë dilin TikTok, edhe hani më të TikTok, se s'ko djojnë Tarzan që i dela ti për përra. Ti hani më të TikTok, se s'ki bëth ti me dola, ase me për ndyga ta. He, saj, s'ko nevoj me përdur grështë, që avesh një shëplok t'i s'quash mo, nuk s'quash mo. Ti vitë që je majmën, hanë mutë, kështë e përdu me poemen, për hi dikën lajt për shoj, dikën t'i e kurva majmove që i bënë. Ti i ferizoj, ti kurva i ferizoj. Ti e kurva i ferizoj, ti njeri majpur, ti buo që i zëta me kur. Ti si e bu, ti e kur. Ti e që vesh hanë mutë e pëshjefës i ato kurva. Ti nuk e të zënë kërkuj me do një thonë që. E ma përmanë mu jam e ato me kurva e të. Ju vesh ti për dhe shumë kurva tjetë që jeni. Kitë kurva e një. I vesh hani mund. Pashka që si s'kini bëhet për këgjeq. Juve ju ka dënu dhe zote. Dhe gjina me fojt për juve. Ju jeni dënu pej zote. Sko njëre që a vojt për ju vojt për juve. Se jeni kurva, jeni poshtë të gjeni paftur. Edhe ju ka dënu zote. Ju s'kini kush kërima dënu.